Tjetër menaxher na lujke bosin telefon. Ama paja që artiste nuk besoj që muj me lon. Ke vendos me lon emrin vetës Lonely. Mallorca është me i hip avionit me 0 lek, 10K minus, edhe me u kthy në Shqipni 20K plus. Vjen një ditë të pres një mi copa. Shumë kollaj e truni me shkit. Mozik Noisy. I bëj do sene në jetë purely, vetëm e vetëm për faktin që i kam kosh bësh ato sene. Kush menon që mundet me na nal në bina mos me kap? Kush menon që mundet me hin deti mos me u lak? A je Nuk është se i kom pishmon që shpresa. je hi në industri të muzikës? Bro, nuk ka meritokrasi. Tregu është shumë i flisht. S'm vjen zor, s'm vjen zor, S'm vjen zor me e pranu. Jo, s'm vjen zor e marrë s'ka mu. S'm vjen zor me e pranu. Si do qas je nëse prej kësaj interviste del një reper edhe ta bën një diss brutal ty? Nëse ma gjen një si Lonely, ja fal masterat e kongëve, e lo qët muzik me vull me dokumenta, ja fal studion, ja fal tona. Mirë e ka llogarit, nesra kam u bo milioner. Qato, mly pasaj me ju prishën ftyr, sigur t'ishte skincare. Nasti se jam no i bane që lekin e pis, muzika shpërla. Ky emision mundësohet nga Enzo Attini, Dedia Group me Extra Latte Cafe, Golden Eagle, Ujë Selita, Heps, Muscle Gain Albania, Best Apartment, Mates.